Pa ka nisur hetime ndaj KQZ-s për dy tendera të lidhura me pajisjet elektronike të identifikimit dhe numërimit të votave, të cilat u fituan nga kompania holandeze Smartmatic. Hetimet janë ndërmarrë për të shqyrtuar procedurat e prokurimit dhe përdorimin e fondeve për këto kontrata, pas denoncimeve të bëra nga televizioni ynë në vitin 2021. Situata në Spitalin Psikiatrik të Tiranës është skandaloze dhe përkeqëson gjendjen e pacientëve për shkak të kushteve të mjerueshme dhe mungesës së infrastrukturës. Një qytetare, përmes një denoncimi në redaksin ton, ka kërkuar ndërhyrje urgjente nga qeveria dhe SPAK për të hetuar keq përdorimin e fondeve dhe për të përmirësuar kushtet e spitaleve. Punonjësit e Ilirian Guard në QSUNT denoncojnë trajtimin shnjerëzor dhe kushtet e rënda të punës duke përfshirë ndalimin e pushimeve dhe ofrimin e një page të pamjaftueshme. Autoritetet duhet të ndërhyjnë për të siguruar kushtet dinjitoze pune dhe për të mbrojtur të drejtat e punëtorëve nga abuzimet e këtij lloji. Në Shqipëri, ulja e numrit të lindjeve ka qenë e theksuar për 3 dekadat e fundit, me rënjen më të madhe në qarqet e Vlorës, Gjirokastrës dhe Kuksit. Gjatë 6 muajorit të parë të këtij viti, Vlora shënoi një rënje me 16%, Gjirokastra me 14% dhe Kuksi regjistroi një rënje mbrej 9.4%. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV@dheu. SPAK ka nisur një hetim ndaj KQZ-s për dy tendera të lidhur me pajisjen elektronike të identifikimit dhe numërimit të votave, të cilët u fituan nga kompania holandeze Smartmatic. Hetimet janë ndërmarrë për të shqyrtuar procedurat e prokurimit dhe përdorimin e fondeve në këto kontrata pas denoncimit nga televizioni ynë që në vitin 2021. SPA ka nisur hetime ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve lidhur me dy tendera të dhënë për pajisjet elektronike të identifikimit dhe numërimit të votave gjatë zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021. Këto hetime janë ndërmarrë pas një kërkese zyrtare nga kreu i SPAK-u, Taltin Dumani, e cila u firmos më 16 gusht 2024. Në kërkesën e dërguar nga SPAK thuhet, Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për nevojat të hetimeve që po zhvillohen, kërkon nga ana juaj dokumentacionin e plotë të praktikës së procedurës së prokurimit me këtë numër reference, me objekt, sisteme, pajisje të teknologjisë së informacionit për identifikimin elektronik të votuesve dhe verifikimin e tyre pas zgjedhor, dhe të praktikës së procedurës së prokurimit me këtë numër reference, me objekt, sisteme, pajisje të teknologjisë së informacionit për votimin dhe numërimin e votave. Konkretisht, SPAK ka kërkuar nga KQZ dokumentacionin e plot lidhur me tenderin e datës 23 dhjetor 2020, i cili kishte për objekt sisteme pajisje të teknologjisë së informacionit për identifikimin elektronik të votuesve dhe verifikimin e tyre pas zgjedhor. Ky tender kishte për qëllim të përmirësonte procesin e identifikimit biometrik të votuesve. Përveç kësaj, SPAK po heton edhe një tender të dytë të zhvilluar në mars të vitit 2021, i cili kishte për objekt sisteme pajisje të teknologjisë së informacionit për votimin dhe numërimin e votave. Ky tender synonte të siguronte pajisje për votimin dhe numërimin elektronik të votave, duke sjellë njërisi teknologjike në procesin zgjedhor të Shqipërisë. Të dy tenderat u fituan nga kompania holandeze Smartmatic International Holding BV në janar të vitit 2021. Kjo kompani siguroi një kontratë për afro 20 milion eurosh me TVSH për të realizuar procesin e identifikimit biometrik të votuesve në zgjedhjet 25 prill 2021. Për tenderin e dytë, në mars të po atij viti, Smartmatic fitoi një kontratë tjetër, këtë herë me vlerë 1.2 milion euro me TVSH për pajisjet e votimit dhe numërimit elektronik. Kujtojmë se të dy tenderat në fjalë janë denoncuar nga redaksia jonë që në vitin 2021. Le të shpresojmë se Ilirian Celibashi dhe të gjithë personat e përfshirë në këto vjedhje të parave të shqiptarëve të të mbajnë përgjegjësi dhe urojmë që ky veprim i SPAK të mos jetë sa për syefaqe. Situata në Spitalin Psikiatrik të Tiranës është në gjendje skandaloze dhe përkeqëson gjithnjë më shumë pacientët për shkak të kushteve të mjerueshme dhe mungesës së infrastrukturës. Një qytetare, përmes një denoncimi në redaksin ton, ka kërkuar ndërhyrjen urgjente nga qeveria dhe SPAK për të hetuar keq përdorimin e fondeve dhe për të përmirësuar kushtet në këtë spital. Spitali Psikiatrik i Tiranës është në gjendje skandaloze, duke shkaktuar probleme të mëdha për pacientët dhe familjarët pasi janë të detyruar të përballen me kushtet e mjerueshme që përkeqësojnë edhe më tej situatën e tyre. Një qytetare ka denoncuar këto problematika. Në spitalin Xhavit Gjata thotë se situata kërkon ndërhyrje urgjente pasi mungesa e infrastrukturës bazë si dritaret bën që pacientët të jenë të pambrojtur nga insektet dhe kushtet atmosferike. Ajo thotë se pamja jashtë me spitalit mund të duket e mirë, por kjo nuk është e mjaftueshme kur kushtet e brendshme janë skandaloze.
Qytetarja pyet qeverinë dhe institucionet përkatëse se ku kanë përfunduar fondet e dedikuara për përmirësimin e kushteve të QSUT-s dhe spitaleve të tjera. Ajo i bën thirrje SPAK-ut që të shqyrtojë me urgjencë tenderimet dhe menaxhimin e fondeve në QSUT dhe të ndërhyjë nëse ka shkelje apo keqpërdorime. Por se sa i dëgjon qeveria dhe SPAK thirrjet e qytetarës, mbeten për tu parë pasi denoncimet e shqiptarëve për kushtet skandaloze të spitaleve janë të shumta, por marrja e masave dhe ndërhyrja për përmirësimin e tyre është inekzistente. Punonjësit e Ilirian Gard në QSUT denoncojnë kushtet shnjerëzore dhe pagesat e pamjaftueshme që ofron kjo kompani. Autoritetet duhet të ndërhyjnë për të siguruar kushtet dinjitoze pune dhe për të mbrojtur të drejtat e punëtorëve nga abuzimet të këtij lloji. Tretimi i keq i punëtorëve është një problematikë jo pak e rrallë, sidomos kompanitë private që shpesh herë shfrytëzojnë fuqinë punëtore për përfitimet e tyre. Një rast i ngjashëm është raportuar në redaksin ton nga punonjësi Ilirian Gard në QSUT. Bezuar tek denoncimi, punonjësi trajtohen në mënyrë të shnjerëzore dhe jo si punonjës shërbimi. Ata nuk kanë liri për të bërë pushim apo për të kryer nevojat bazike gjatë orarit të punës. Nuk lejohen të pushojnë asnjë çast, të hanë, të pinë ujë ose ndonjë cigare, përndryshe hiqen nga puna. Një sakrificë kjo për një pagë qesharake vetëm prej 560.000 lekësh të vjetra, një pagë kjo që nuk justifikon shpenzimet bazë mujore, duke krijuar kështu pasiguri ekonomike për punëtorët e duke i detyruar të sakrifikojnë dhe të pranojnë kushte të vështira thjesht për të mbijetuar. Shtokëtu edhe deklaratat për të shmuese të përgjegjësit të zonës, i cili u thot punonjësve: "Ju po vuani për një copë bukë," që tregon një nënvlerësim dhe mungesë respekti nga personat që kanë një pozitë më të lartë. Fatkeqësisht, shumë punonjës në sektorin privat përballen çdo ditë me situata të tilla. Është më rëndësi që ankesat e punonjësve të mos bien në vesh të shurdhër dhe autoritetet të ndërhyjnë për të siguruar një ambient pune dinjitoz pa abuzime të kësaj natyre. Vrasja e 68 vjeçarit Frederik Radi në fshatin Lajthis të mirëditës mbetet ende pa një autor, ndërsa policia ka marrë në pyetje mbi 10 persona për të zgjidhur dhe për të zbardhur këtë ngjarje. Viktima u gjet ditën e djeshme në banesën e tij dhe dyshimet kryesore lidhen me konflikte të mundshme për çështje prone, por ende nuk ka prova të mjaftueshme. Vrasja e 68 vjeçarit Frederik Radi në fshatin Lajthis të mirëditës vazhdon të mbetet pa autor. Gjatë 24 orëve të fundit, policia ka shoqëruar dhe marrë në pyetje mbi 10 persona, kryesisht banorë të fshatit ku ndodhi krimi. Megjithatë, dëshmitë e tyre nuk kanë ndihmuar në zbardhjen e ngjarjes. Dyshimet kryesore janë se krimi mund të ketë qenë rezultati i një konflikti të mundshëm të viktimës me banorët e fshatit për çështje pronësie, por deri tani nuk ka pasur prova të qarta për këtë. Viktima, i cili ishte kthyer në vend lindje për të kaluar muajt e verës, u gjeti vrarë ditën e djeshme nga vajza e tij në banesën e tyre në Lajthis. Ai ishte qelluar me breshëri plumbash nga dritarja e dhomës ku flinte. Vajza, e cila kishte humbur kontaktet me të hatin për 2 ditë, ishte nisur drejt fshatit dhe e gjeti atë të vdekur. Në Prishtinë, Nazmi e Milaku, rreth 55 vjeçë, ka vrarë kunatin e saj Xhevdet Milaku, rreth 60 vjeç, për arsye ende të paqarta. E dyshuara është arrestuar pas ngjarjes, e cila ka ndodhur në shtëpinë e tyre ku ata jetonin me hyrje të ndara. Një ngjarje tragjike ka tronditur Prishtinën mbrëmjen e djeshme, ku Nazmi e Milaku, rreth 55 vjeç, ka ekzekutuar kunatin e saj Xhevdet Milaku, rreth 60 vjeç, i cili punonte në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Ngjarja ndodhi në një apartament ku e dyshuara dhe viktima jetonin në të njëjtën shtëpi, por në hyrje të ndara. Kjo e ka bërë situatën më të ndërlikuar për të kuptuar arsyet e këtij akti të rëndë. Pas ngjarjes, forcat e policisë kanë mbërritur dhe kanë arrestuar Nazmi e Milakun. Hetimet për këtë vrasje janë ende në zhvillim sipër dhe motivet që çuan në tragjedi nuk janë zbardhur ende. Policia është duke shqyrtuar të gjitha mundësitë dhe dëshmitë për të kuptuar më mirë shkaqet e kësaj ngjarje. Ky incident ka shkaktuar një tronditje të thellë kryesisht për familjarët, të cilët presin që hetimet të zbardhin të vërtetën e këtij krimi të rënd. Debati mbi çmimet e larta dhe shërbimet ndaj turistëve kanë qenë në qendër të vëmendjes këtij sezoni veror në Shqipëri, duke lënë shumë vizitor të pakënaqur. Pavarësisht ankesave, Shqipëria mbetet një destinacion me potencial të jashtëzakonshëm dhe mund të bëhet edhe më tërheqës në sezonin e ardhshëm nëse ka një mirë menaxhim.
Tashmë që rreshtit e shiut duket se po shënojnë fundin e këtij sezoni veror, debati mbi çmimet e shërbimeve ndaj turistëve vendas dhe të huaj ka qenë në qendër të vëmendjes përgjatë gjithë muajve të verës. Shqipëria me bukuritë e saj natyrore të patshmueshme ka tërhequr miliona turistë këtë vit, por shumë prej tyre janë larguar me ndjenja të përziera, duke shprehur edhe pakënaqësitë publikisht. Nga Bregdeti i Jonit deri në malet e larta të Veriut, turistët kanë shijuar mrekullitë që ofron vendi ynë, por ankesat për çmime të kripura në restorante, hotele dhe shërbime të tjera nuk kanë munguar. Diskutimet mbi këtë çështje kanë ngritur pyetjen: a do të zgjidhni sërish Shqipërinë? Teksa sezoni veror po shkon drejt fundit, mbetet për të parë nëse çmimet dhe shërbimet e diskutueshme do të ndikojnë në vendimin e turistëve për të rikthyer sërish vitin tjetër. Pavarësisht gjithçkaje, një gjë është e sigurt: Shqipëria mbetet një destinacion me potencial të jashtëzakonshëm dhe me një menaxhim më të mirë mund të bëhet edhe më tërheqëse për sezonin e ardhshëm. Në Shqipëri, ulja e numrit të lindjeve përgjatë 3 dekadave të fundit ka qenë e theksuar me rënjen më të madhe në qarqet e Vlorës, Gjirokastrës dhe Kuksit. Gjatë 6 mujore të partë të këti viti, Vlora shënoj një ulje me 16%, Gjirokastra me 14% dhe Kuksi me 9.4%. Shqipëria po vuan uljen e numrit të lindjeve prej 3 dekadash, por në disa qarqe rënja është rreth 2-3 herë më e madhe. Sipas datave zyrtare të Instat, lindjet në shkallë kombëtare ranë me 5.1% në 6 mujorin e parë të vitit, por për qarqet e Vlorës, Gjirokastrës dhe Kukësit rënja ishte me 2-3 herë më e madhe. Vlora shënoi rënjen më të madhe të numrit të lindjeve në 6 mujorin e parë, me rreth 16% më pak se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Në këtë qark, në gjysmën e parë të vitit 2024, lindën vetëm 468 bebe nga 556 që kishin lindur në vitin 2023 në të njëjtën periudhë. Vlora u pasua nga Gjirokastra me rreth 14%. Në këtë qark, nga janari deri në qershor të vitit 2024, lindën 144 bebe nga 167 që lindën në 6 mujorin e parë të vitit të kaluar. Ndërsa qarku i Kuksit u rendit e treti, në janar deri në qershor të këtij viti, lindën 318 bebe me një rënje prej 9.4% në krahasim me 6 mujorin e parë. Gjithashtu, rënja e lindjeve mbi mesataren kombëtare ishte e pranishme edhe në qarqet e Lezhës, Beratit, Shkodrës dhe Durrësit. Maria Branias Morera, personi më i moshuar në botë, ka ndëruar jetë në moshën 117 vjeçare në shtëpinë e të moshuarve në Olot të Spanjës. Ajo lindi në SBA në vitin 1907 dhe kaloi në jetën e saj dy pandemi dhe dy luftra botërore. Personi më i moshuar në botë i njohur deri më tani, Maria Branias Morera nga Spanja, e cila lindi në SBA në vitin 1907 dhe jetoi gjatë dy pandemive dhe dy luftrave botërore, ka ndëruar jetë në moshën 117 vjeçare, njofton familja e saj. Maria Branias në la, ajo vdiq, ashtu siç dëshironte, në gjumë, e qetë dhe pa dhimbje. Shkroi familja e saj në llogarinë e saj në X të martën. Do ta kujtojmë gjithmonë për këshillat dhe mirësinë e saj. Brania, se cila kishte jetuar për dy dekadat e fundit në shtëpinë të moshuarve Santa Maria del Tura në qytetin Olot në verilindje të Spanjës, kishte thënë në një postim se ndihej e dobët: koha është afër, mos qani, nuk i dua lotët, dhe mbi të gjitha, mos vuani për mua. Kudo që të shkoj, do të jem e lumtur. Kishte thënë ajo në një postim në llogarinë e saj, e cila menaxhohet nga familja tashmë. Guinness World Records kishte njohur zyrtarisht statusin e Branias si personi më i moshuar në botë në janar të vitit 2023, pas vdekjes së mrugeshës franceze Lucille Randon në moshën 118 vjeçare. Bashkëshortja e një të burgosuri ka folur në një intervistë për televizionin ton dhe ka treguar se si ndaj tij po bëhet një padrejtësi nga gjykata dhe prokuroria. Ajo tha se burri i saj qëndron në burg pa arsye dhe se gjyqtari nëpërmjet personave të tjerë kërkon rushvet. Edhe gjykatësi shumë herë ka dërguar njerëz aty personalisht që do të bëjë një farë pagese që ai ta mbylli këtë çështje, gjë që Rolandia ka refuzuar për gjykatësin. Rishfet. Po. Sa është shifra e pagesës edhe që ka kërkuar gjyqtari? 20.000 euro. Dhe cili është gjyqtari që e ka bërë këtë? Artan Çupi. Vetëm... Në bashkëpunim me prokurorin Urim Kaliaj. Përshëndetje, unë jam në shtetasi shqiptare,
me residencë dhe vend banim në Britaninë e Madhe, bashkë me partnerin dhe dy fëmijët e mi, 9 vjeç dhe pothuajse 6. Kam një shqetësim shumë të madh nga një e padrejtë që është bërë partnerit tim, shtetasi Drolland Muaremi. Nga gjykatësi Artan Çupi në bashkëpunim me prokurorin Urim Kalia në qarkun Dibër. Na shpjegoni më tepër ngjarjen, çfarë ka ndodhur dhe pse ju lidhi puna me prokurorët dhe gjykatës? Rolandi kishte një problem minimal me kunatin e tij, patë një konflikt në rrugë, të dy me njëri tjetrin të dy. Dhe ky kishte bërë një denoncim sikur ka ndodhur dhunë fizike dhe gjëra tjera, gjë që nuk ishte e vërtetë. Pastaj Rolandi erdhi në Angli, edhe mas pak kohë, do më thonë, u vum dje një se kjo që është ishte bërë godxha e madhe. Pastaj vendosi të kthehet në Shqipëri me 7 mars, në Rinas e arrestuan që atë ditë që erdhi, edhe pastaj folëm avokatin, përfitoj nga amnistia një vit e gjysmë e dënimi, edhe nuk ju qyt as pak as një ditë që ka bërë atje në Angli. Sa ka bërë në Angli? 9 muaj. Ju thoni që atje duhet i kishte përfunduar dënimi pasi përfitoj amnistia. Po. Përse nuk ka përfunduar? Çfarë ju ka thënë avokati? Nuk i ka përfunduar sepse kshu nuk duan gjykatësit dhe prokurorët në këtë vend. Edhe gjykatësi shumë herë ka dërguar njerëz të tjerë, prindërve vet, aty personalisht që do të bëjë një farë pagese që ai ta mbylli këtë çështje, gjë që Rolandi ka refuzuar për gjykatësin. Rëshvet. Po. Korrupsion. Edhe gjë që Rolandi ka refuzuar totalisht ta bëjë këtë gjë, edhe ja ka bërë të qartë, ka thonë preferoj të bëj burg dhe këtë gjë nuk e bëj kurrë, sepse e para nuk kam bërë asgjë, edhe e dyta kjo është një korrupsion që më dërgosh njerëz që të bëj pagesa të tilla, është shumë absurde. Sa është shifra e pagesës që ka kërkuar gjyqtari? 20.000 euro. Dhe cili është gjyqtari që e ka bërë këtë? Artan Çupi. Vetëm... Në bashkëpunim me prokurorin Urim Kaliaj. Pra, këta dy persona kërkojnë para, kërkojnë 20.000 euro, ose bashkëshorti juaj duhet vijojë të rinë në burg. Nëse nuk po, edhe avokati jonë të njëjtën gjë ka thonë në një intervistë në një televizion tjetër, edhe ai u mundua që të nxjerrë gjyqin sepse në gusht ai përfundoi dënimin pa të anglisë, përfundoi 6 mujorin. Edhe ky gjyqtar që ishte në Burret në atë kohë është transferuar në Dibër. Është i njëjti gjyqtar. Edhe ky refuzon që të japi firmën për të bërë ky gjyq. Edhe avokati thotë nëse ai është kryetar gjykate në Dibër, nëse ai nuk e aprovon, nuk bëj dot gjyqin. Edhe avokati shkoi dhe takoi Rolandin dhe i tha që këto njerëz po më nxjerrin probleme dhe nuk po bëj dot asgjë sepse ato janë gjyqtarët, ato janë prokurorët. Edhe ti po rri padrejtisht, po shkeli ligjin me të dyja këmbët në të gjitha çështjet që i kanë përket që i përkasin Rolandit. Zonja dhe zotrinë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë me u takofshi.